Të nderuar të shikues, dashur më kishin ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Në këtë emision, si në vazhdim emisioneve të kaluara, do vazhdojmë me ciklin e emisioneve pyetjet të krishterëve. Vazhdojmë me një pyetje. A duhet kujdesemi për korrigjimin e të afërmit kur ai mëkaton ose mashtrohet? Patjetër. Dashuria e krishterë na imponon që ne të kujdesemi për të afërmin. Ku flasim për të afërmin, nuk e kemi për të afërmin nga gjaku, por për çdo njerëz që është afër nesh. Aq më tepër për një njeri që është i besimit ton të krishterë. Duhet të përpiqemi të largojmë atë nga mëkati, mashtrimi dhe herezia. Dashuria e vërtet ndaj tjetrit është i thuash të vërtetën. Dhe pa tjetër që dashuria nuk të lejon të jesh indiferent ku shikojnë që dikush afërtej është i lidhur me zinxhirat e mëkatit dhe është i plagosur ose i vdekur shpirtërisht, sepse ai ndjek një rrugë të gabuar. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli në lidhje me të afërmin. Kush është i dobët në besim e të mos sëmurem edhe vet? Kush bie në mëkat e të mos vuajë edhe unë? Pra shikoni se sa i ndjeshëm është apostulli Pavli ndaj të afërmit, ndaj të afërmit që është afër tij dhe në besimin e tij. Përsëri apostulli Jakovi, një tjetër apostull i madh shkruan: "Vëllezërit e mi, ndonjë nga ju del nga rruga e vërtetë dhe një tjetër e kthen atë. Ta di se ai që e ktheu një mëkatar nga ulla e gabuar do të shpëtoj shpirtin nga vdekja dhe do të lehtësohet nga shumica e mëkateve." Pra, kjo nuk është një bamirësi që ne ja bëjmë vetëm të afërmit. Pra, jo vetëm atë e shpëtojmë nga vdekja, dhe këtu flasim për një vdekje shpirtërore, një vdekje të përjetshme, por ne vendimojmë dhe veten tonë, sepse Zoti ekonomizon gjërat për shpëtimin tonë. Ne duke kthyer një njeri nga rruga e gabuar, na falen mëkate dhe kjo është një bamirësi për vetë ne. Shën Kozmaj i Etolis, kur ishte murg në malin e Shenjtë, ai kishte një shqetësim. Duhet qëndronte murg apo duhet dilte nga manastiri për të ndihmuar vëllezërit e tij që në atë kohë ishin në ignorancë në ndrysninë e pushtimit osman. Dhe Shën Kozmaj bënte një lutje Perëndis të vazhdueshme: "Zot, më jep përgjigje." Dhe atje pastaj lexoi pjesë nga letra e apostullit Pavlit ku thoshte: "Ai që mendon vetëm për veten e vet dhe nuk mendon për të afërmin, ai do të humbi shpirtin e tij." Kjo ishte pra ajo që e shtyvi Shën Kozmajin të bëhet një misionar i madh, një apostull i ri i Zotit në të gjithë Ballkanin, duke pasur një mirësi të madhe edhe neve që jetonim në Shqipëri. Nëse Shën Kozmaj nuk do kishte ardhur në Shqipëri, sot nuk do kishim të krishterë ortodoks. Prandaj të dashur më Krishtin, kemi një detyrim, detyrim ndaj çdo kujt që është afër nesh, ti themi të vërtetën. Edhe kur shikojmë në rrugë të gabuar, neve patjetër përpiqemi ta kthejmë me frymë butësie, pa imponim, por ama patjetër duhet ta nxisim tjetrin që të kuptojë se është në rrugë gabuar dhe duhet kthehet sa nuk është vonë. Kjo është dashuria e vërtet ndaj të afërmit. Le të flasim për një tjetër pyetje. Çfarë është lavdidashja? Lavdidashja është etja për të qenë dikushi, etja për nderë dhe lavdira nga njerëzit. Pra, është dëshira për dukje ose lavdi toksore. Bëhet fjalë për një ves, një pasion që ne e trashëgojmë që nga mëkati stygjëshor, që e sundon njeriu jo vetëm që jetë çdo të mirë që ai ka, por e bën edhe fatkeq. Sepse në radhë parë ai që është lavdidashës ose e ka të theksuar pasionin lavdidashës, sepse pothuajse të gjithë njerëzit që lindin nga fara e Adamit, nga mëkati stygjëshor, të gjithë e kanë lavdidashën, por disa e kanë të theksuar. Pra, ai që ka të theksuar lavdidashin, ai nuk e njeh veten e vet. Ka një mendim të gabuar për veten dhe duke pasur një mendim të gabuar për veten, ai kur nuk do ta përmbushi veten e vet. Është si dikush që është i smur dhe thot un jam i shëndetshëm. Kështu ai rrezikon shëndetin e vet vetes. Po ashtu ai që është lavdidashës privohet nga porosia, e cila është themeli i virtuteve, dhe ai nuk përparon shpirtërisht, sepse porosia është bazamenti ku ngrihen të gjitha virtutet e tjera. Po ashtu ai që është lavdidashës bëhet antipatik në rrethin e afër midis njerëzve, sepse ai kërkon gjithmonë të tregojë veten e vet dhe kështu ai kërkon t'i uli të tjerët, t'i demaskojë të tjerët dhe t'u bëj padrejti të tjerëve që të dalin vetë mbi të tjerët. Kjo krijon pra
antipati po dhe armiqësi ndaj të tjerëve. Prandaj njerëzit lavdidashës nuk kanë miq dhe gjithmonë krijojnë vështirësi në komunikim me të tjerët. Dhe pasioni i lavdidash mbi të gjitha erëson arsyen. Ky njeri nuk beson në ato çfarë thot Perëndia ose në ato çfarë thon të dërguarit e Perëndis si lajmëtar për shpëtimin e tij. Shikoni çfarë thot Zoti Jezu Krisht. Si mund të besoni ju që kërkoni lavdin dhe mburjen e njerëzve dhe jo atë që vjen nga Perëndia? Dhe më konkretisht, Krishti flet për farisejnë, skripët, të cilët ishin lavdidashës, deshin vendet e parë në përtryeza, deshin edhe pëlqimin e njerëzve, lavdin e njerëzve. Por, duke qenë lavdidashës, ata nuk e njohen dot Krishtin. Pavarësisht se Krishti bëri dhe tha gjëra që nuk ishte bërë askush për atij, ata e mohuan Krishtin, madje e kryzuan. Kështu që të dashur më Krishtin, ai që është lavdidashës, ai bën një dëm të madh vetes, ai ersohet, ashtu siç u ersua i pari që ra në lavdidashje, djalli bashkë me demonët që humbi vendin nga parajsa. Kështu dhe njerëzit që janë lavdidashës, ata nuk mund të hyjnë dot në mbretërinë e Zotit dhe kështu ata, si them, dëmtojnë veten e vet edhe në këtë jetë, por edhe në përjetësi. Le të flasim për durimin. Sa shkallë ka durimi? Durimi është i domosdoshëm për jetën tonë, sepse pa durim ne nuk mund të ecim përpara. Por etrit e kishës ndajnë tre shkallë të durimit. E para të duroj dikush sprova pa u ankuar, pra fatkesi që i vin atij pa u ankuar, pa si them i ankuar Zotit. E dyta të kërkojnë tundimin ose provat nga dashuria që kanë për Perëndin, dhe tretra të gëzojnë në sprova nga dashuria për Perëndin. I krishteri nuk duhet që qëndrojë në shkallën e parë, pra ai të mos ankohet, por i krishteri dal nga dar duhet ngjitet si në shkallën e dytë, pra ai ti kërkoj, ti pranoj këto prova për dashurinë e Perëndis, për përparimin e ti shpirtëror, sepse provat janë të domosdoshme për ecjen tonë shpirtërore, siç thotë edhe Shenandoni i Madh, hiqja e tundimeve të botës dhe askush nuk dëshpëtoi, por mbi të gjitha duhet kalojmë në shkallën e tretë sipërore ku i krishteri duhet të gëzohet në këto prova, sepse ai e kupton se këto prova vijnë nga Perëndia për të mirën e tij. Shkallën e parë, pra të durimit, e kaloi Jobi, i cili pati shumë fatkesi, por ai nuk u ankua Perëndis. Shkallën e dytë kishin martirët, të cilët digjeshin nga dëshira për t'u martirizuar për Zotin. Kurse shkallën e tretë e kishin apostujt, të cilët gëzoheshin kur vuanin për Zotin. Shikoni çfarë thot apostull Pavli. Buremi në sprova, në vetëdijen e thellë se sprova të çojnë në durim, durimin në virtutin, dhe virtuti sprovuar në shpresën tek Perëndia. Nuk buremi gjë tjetër, vetëm me pësimet e ti, me rreziqe, me burgosjet, me kamzhiqet, me shuplakat, me gjuajtjen me gur, shpifjet, persekutimet, urin, etjen, lodhjen, mundimet për ungjillin e Krishtit. Pra, apostull Pavli e kishte kuptuar domethënien e këtyre vuajtjeve. Këto vuajtje nuk ishin vuajtje të kota, por këto vuajtje e afrojnë atë me Perëndin, e bënin atë të ngjashëm me Krishtin. Prandaj dhe apostull Pavli gëzoi në vuajtje. Shikoni çfarë thot përsëri në letrën e drejtuar Filipianëve. Po edhe nëse bëhem spërkatje mbi therorën për shërbesën e besimit tuaj, gëzojmë e ngazëllojmë bashkë me të gjithë ju, po ashtu dhe ju gëzoni dhe ngazëlloni bashkë me mua. Prandaj të dashur më Krishtin, nuk duhet të ankohemi ose nuk duhet të shpërohemi kur na kap një provë, një sëmundje, një fatkesi neve ose të afërmit tanë. Perëndia i ekonomizon gjërat për shpëtimin tonë dhe është e nevojshme që në këtë botë të kalojmë nga këto tundime, prova, sëmundje, fatkesi, sepse këto nuk vinë me dëshirën e Perëndis, por me lejen e Perëndis për të mirën tonë dhe ai që do ecë në rrugën e Perëndis do përndiqet, ashtu si dhe vetë Zoti Jezu Krisht. Kjo është rruga që do ndjekim gjithë, rruga e kryqit. Nuk mund t'i shmangemi dot asaj, sepse nuk ka rrugë tjetër për të vajtur në mbretërinë e Zotit. Dhe vetë Zoti tha kush do të vinë mbas me të moj veten, marr kryqin e të më ndjek pas, dhe ai që do ta shpëtojë jetën e tij do ta mbas, kurse ai që do ta mbas për mua dhe për ungjillin, ai do ta shpëtojë. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të kemi durim. Zoti tha, ai që do durojë deri në fund, ai do shpëtojë. Po jo vetëm durim të mos ankohemi, por edhe duhet t'i pranojmë dhe t'i dëshirojmë këto prova dhe mbi gjitha
të gëzohemi në këto prova se Zoti është duke u marrë me ne dhe kërkon që nëpërmjet këtyre provave të na thurë një kuror të lavdishme në përjetësi. Por le të vazhdojmë për një tjetër pyetje. A ka çdo i krishter angjëllin mbrojtës? Patjetër që çdo i krishter sipas traditës sonë të ortodokse ka një angjëll mbrojtës, por kjo nuk vjen vetëm nga tradita, por edhe nga shkrimi I shenjtë. Në qoftë se ne shikojmë në dhjatën e vjetër, Abrami thot shërbëtorit të tij Elazar, kur ai e dërgoi për të gjetur nusë djalit të tij Isakut, dhe I thot, Perëndia do dërgoj para teje angjëllin e tij. Pra, Zoti dërgon dhe njerëzit angjëjt e tij që t'i ndriçojnë njerëzit, t'i ndihmojnë njerëzit. Dhe në dhjatën e vjetër përsëri kemi të tjera raste, për shembull tek libri I Gjenezës, profeti Zaharia thot, edhe më tha angjëlli që më fliste. Po ashtu në dhjatën e re, përsëri e gjejmë këtë dëshmi nga vetë Zoti Jezu Krisht, I cili thot, kujdes, mos përbuzni ndonjë nga këta të vegjël, sepse ju siguroj se ëngjët e tyre në qiejt shikojnë pa pushim fytyrën e atit tim qelor. Prandaj, sipas këtij mësimi të Krishtit, ose fjalës së Krishtit, kisha ortodokse mëson se çdo I krishter ka një ëngjël mbrojtës. Në momentin që dikush pagëzohet në martatit birit dhe shpirtit shenjtë në kishën ortodokse dhe miroset, ati dërgohet nga Perëndia jo vetëm hiri I shpirtit shenjtë, por dhe një ëngjël rojtar, sepse secili për nesh bashkohet me Krishtin, bëhet një Krisht, bëhet një princ, bëhet një bir Perëndie I adaptuar dhe kështu Perëndia dërgon një mbrojtës, një bodyguard, mund të themi, ashtu si bëjnë edhe mbretërit për fëmijët e tyre. Por edhe në librin e veprave të apostullëve na flitet për ëngjëllin rojtar të apostull Petros. Pra, këtu janë disa shenja në shkrimin e shenjtë për të besuar se ëngjëlli rojtar nuk është thjesht një shpikje njerëzore, por është një mësim nga shkrimi I shenjtë dhe I traditës kishës që është e pagabueshme dhe e barazbleshme me shkrimin e shenjtë. Prandaj neve të krishterët ortodoks nderojmë ëngjëllin rojtar, çdo natë para se të flem ne kemi një lutje të veçantë për ëngjëllin rojtar dhe jemi mirënjohës sepse ai është mbrojtësi I ynë nga Perëndia dhe na mëruan ditën dhe natën dhe gjithë dëshira e tij është që të na dorëzojë tek Perëndia si një trofe që Zoti ja besoi atij dhe ai kërkon përsëri t'ia kthejë Perëndisë. A ekziston dashuria e mirë dhe e keqe për veten? Patjetër. E para është dashuria e mirë për veten dhe kjo do të thotë se njeriu përpiqet, lufton që të fitojë jetën e përjetshme. Do të thotë të fitoj shpirtin e ti. Si pas mësimit të Zotit tonë Jezu Krisht, shpirti është shumë I vlefshëm, më I vlefshëm se gjithë bota. Që kuptim tha, ai ka për njeri unë të fitoj gjithë botën e të mbas shpirtin e vetë. Pra, shpirti njerëzor vlen më shumë se gjithë bota. Dhe që shpirti njerëzor vlen shumë e tregon edhe dashuria e Perëndis që ka për shpirti njerëzor. Ai shumë me desh I Zotit botën, sallabirin e tij që kushdo që besoi tek ai mos të mbas këtë jetë përjetshme. Pra shikoni se sa I vlefshëm është njeriu. Perëndia për shpëtimin e shpirtit njerëzor dha birin e tij, Isu Krishtin. Prandaj duhet ta vlerësojmë shpirtin tonë dhe duhet bëjmë gjithë përpjekjet për ta shpëtuar atë. Por dashuria e keqe ndaj vetes është kur neve si them nuk bëjmë asgjë për shpëtimin e shpirtit tonë dhe neglizhojmë shpëtimin që Zoti Krisht na ka përgatitur. I krishteri mbi veten e tij vëgjithnjë Perëndin dhe pran vetes vetë të afërmin, sepse të duash veten është përmbushja e ligjit. Duhet Zotin Perëndin tënd me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin, me gjithë fuqinë tënde dhe duhet të afërmin si veten. Pra, duhet ta duam veten që të duam edhe të afërmin. Dhe duke dashur veten, ne duam Perëndin që na do neve. Prandaj të dashur më Krishtin duhet ta duam veten. Që të duash veten do thot të përpiqesh ta shpëtosh veten tënde në Krishtin dhe me Krishtin nëpërmjet mistereve të kishës sonë katolike, apostolike, ortodokse. Një pyetje është, a ka dëshmi nga shkrimi I shenjtë për pavdekësinë e shpirtit? Kisha e ortodokse na mëson se shpirti është I pavdekshëm. Dhe kur ndahet shpirti nga trupi, trupi shkon në dhesën nga dhe umor dhe shpirti shkon në një vend që e cakton Perëndia ose parashion parajsën ose pret mundimet e ferit.
Në dhjatën e vjetër, janë disa shprehje karakteristike në lidhje me vdekjen, por dhe me jetën pas vdekjes. Shikoni çfarë thuhet tek libri i Gjenezës. I Jakovi iku dhe shkoi t'i bashkoi popullit të tij. Pra, ku shkoi Jakovi? Pra, ai vdiq, por shpirti i tij shkoi tek populli i tij, pra shkoi tek ata që kishin vdekur përpara tij. Po ashtu tek libri i Gjenezës na thuhet përsëri. Në zi do të brez të kim birë në hatë. Këtë e thot Jakovi i cili kërkon të birën e ti Josif dhe kishte menduar sa i kishte vdekur. Pra ndaj dhe kërkon Josifin tek të vdekurit. Po ashtu tek libri i tretin mbretërve në thuhet, David i fjeti dhe u bashkua me parajetrit e ti. Pra shpirti ti pra u bashkua. Të gjitha këto janë disa pjesë nga shkrimi i shenjtë, nga dhjata e vjetër, që na tregojnë neve se shpirti ekziston. Përsëri, kemi një tjetër pjesë nga libri i Krishtarit ku na thuhet: "Dhe atëherë dheu do të kthehet atje ku ishte para se të krijohej, ndërsa shpirti do të kthehet tek Perëndia që u dha." Ku flet dheu do kthehet atje ku ishte para se të krijohej, flet për trupin, sepse ne dimë që trupi njerëzor, trupi i Adamit u krijuar për dheu, kurse shpirti u krijuar nga Perëndia, pra kur i flyu në vrimat të hundut e dha një shpirt tjetër. Dhe shpirti është një tjetër substancë, jo materiale. Prandaj shpirti nuk shkon në dhe si trupi, por shkon në vendin që ka caktuar Zoti dhe shpirti është vetë uni njerëzor, vetë njeriu që jeton brenda një trupi. Përsëri tek libri Krishtar na thuhet, Perëndia do gjykoj tër veprat tona, qofshin këto të mira, qofshin të këqija dhe më të fshehura. Si do të gjykoj Zoti, nëse njeriu vdes dhe nuk ndjen asgjë, çfarë gjykimi do bëj Perëndia? Pra këtu përsëri na flet për shpirtin që është i gjallë dhe i vetëdijshëm. Po në dhjatën e re shikohet se njeriu është banor i qiellit dhe gjithë shpresat e tij dhe gjithë thesaret e tij nuk janë thjesht këtu në tokë, po janë në qiell. Zoti thot mos kërkoni të mblidhni thesar këtu në tokë, e ha krembi e vjedhaj duti, po grumbulloni thesar në qiell. Pra, nëse shpirti nuk do ekzistonte, çfarë kuptimi kishte që ne të grumbullonim thesar në qiell? Por shpirti ekziston dhe ka mundësinë që ai të shkojë në qiell, pra të jetojë bashkë me Zotin, me angjëjt. Zoti Jezu Krisht thoshte, Perëndia nuk është perëndi të vdekurve, por i të gjallëve, sepse për atë të gjithë janë të gjallë. Do thot, Perëndia nuk është perëndia të vdekurve, i Abrahamit, Isakut, Jakovit, po i të gjallëve, sepse Abrahami, Isaku, Jakovi shpirtërisht ishin të gjallë. Por edhe në lumurimet që Zoti Jezu Krisht na thotë ungjilli sipas Mateut, lum të varfrit në shpirt se ty është mbretëria e qiellit, lum ata që vajtojnë sepse ata do të ngushëllohen, lum ata që janë të butë, ata do të trashëgojnë dhe lum ata që kanë uri dhe etje për drejtësi sepse do të ngopen, lum ata që janë përdollimtar sepse do të përdollen, lum ata që kanë zemër të pastër sepse këta do të shohin fytyrën e Perëndis, lum ata që përndiqen për drejtësi sepse ty është mbretëria e qiellit. Të lumurien jo kur ju përqeshin, ju poshtrojnë dhe flasin keq e jo akuzojnë për shkaku tim. Gëzoni dhe nga zëloni sepse paga ju është e shumë në qiej. Për çfarë lumurime është po flet Krishti? Pra po flet për lumurimet e shpirtrave njerëzor, të cilë largohen nga kjo botë dhe Zoti i shpërblen në jetën tjetër. Kur apostull Pavli flet për vdekjen e tij, ai thot: "Erdhi koha e ndarjes nga bota." Pra, erdhi koha e ndarjes nga bota, nga trupi i tij. Shiko përsëri çfarë thotë letra drejtuar Filipianëve. Dëshiroj të ikë nga kjo botë dhe të jem bashkë me Krishtin. Pra, shpirti është i gjallë dhe është i vetëdijshëm në bashkim dhe komunikim me Perëndin. Diku tjetër ai quan daljen e shpirtit nga trupi. Preferoj të dal nga ky trup dhe të shkoj pranë Zotit. Pra, ashtu si ne dalim nga një banesë dhe shkojmë diku kështu është edhe dalja e shpirtit nga trupi me anë të vdekjes. Ne dalim nga trupi, por nuk humbasim, ne shkojmë në një vend që na ka caktuar Perëndia. Përsëri apostull Pavli në letrën drejtuar Korintasve, në letrën e dytë thotë, sepse ne që jemi në trupin toksor rënkojmë nga pesha e tij, jo se duam ta injorojmë, por duam të vishemi me teren, kështu jeta do të mund vdekje. Pra apostull Pavli na flet që për te këti trupi toksor, ne kemi një tjetër trup që na i ka përgatitur Perëndia, është një trup shpirtëror të cilën do të marrim mbas ngjalljes së të vdekurve. Dhe prandaj të dashur me Krishtin, shpirti ekziston dhe ne nuk do dëgjojmë heretikët të cilët thonë që shpirti nuk ekziston, siç janë edhe
këta grupimet e jovajve dhe diçka tjetër që thonë që shpirti nuk ekziston dhe njeriu vdes kthehet në dhe. Jo, shpirti ekziston sepse njeriu është një qenie psikosomatike, shpirt, trup. Dhe përsëri apostull Pavli në letrën drejtuar Korintasve thotë: "Nëse shpresa e krishterëve kufizohet vetëm në këtë jetë, atëherë jemi më të mirë nga të gjithë njerëzit. Atëherë predikimi ynë ka vlerë dhe besimi ynë ka kuptim." Kështu që gjithë përpjekja jonë si besimtar nuk është thjesht të gëzojmë të mirat e kësaj jete, por ne pranojmë të privohemi nga të mirat e kësaj jete për të fituar të mirat e përjetshme. Prandaj, kush është më e vlefshme, të mirat e përkohshme që humbasin dhe zhduken, apo të mirat e përjetshme, të cilat i gëzon shpirti? Kështu që dashur më Krishtin, shpirti ekziston dhe neve duhet ta shpëtojmë atë me hirin e Perëndisë dhe me përpjekjet tona. Një pyetje është pse kisha ortodokse është kisha e vërtet e Krishtit. Shikojmë që në botë ka shumë kisha që thonë që i nemi kisha e vërtet. Por kisha ortodokse është vërtet kisha e vërtet sepse është një kishë e shenjë katolike dhe apostolike, ashtu siç e themi dhe në simbolin e besimit, besoj në një kishë katolike apostolike. Kisha ortodokse është vetëm një sepse e themeloi Krishti që është kreu i trupit të kësaj kishe dhe kisha është trupi i tij. Pra nuk mund kemi disa trupa të Krishtit. Meqë Krishti është një, pra kreu është një, edhe kisha duhet të jetë një. Kështu që nuk mund të ekzistojnë shumë kisha. Prandaj kisha ortodokse ka një besim në gjithë botën. Ruan tërsin e të vërtetave dogmatike, ashtu si na i la Zoti, na i mësuan apostullin, na interpretuan të frymëzuar etrit e kishës dhe e formuluan në mënyrë të pagabushme sinodet e shenjta ekumenike. Kisha ka një adhurim, dhe qendra e adhurimit të kishës është falënderimi hynor ose kungata hynore. Ka një sistem administrativ, hierarkik e sinodial. Kësisoj, eretikët të cilët ndajnë nga kisha sepse shtëmbrojnë dogmën e kishës, ose skizmatikët sepse përbuzni sistemin administrativ të kishës, të dy këto grupe janë nxjerrë nga kisha si të gabuar dhe faji është vetë atyre. Kisha ortodokse është e shenjtë sepse i shenjtë është kreu i saj, pra Krishti, i shenjtë është shpirti, i shenjtë që i jep jetë dhe qëndron në kishë, i shenjtë është hiri i shpirtit shenjtë që bën të mundur misteret e kishës në shërbim dhe në dobi të besimtarve. Vet kisha është katolike, fjala katolike, do të thotë jo thjesht kisha romano-katolike, si mund të kujtoj dikush, katolike është një term i përgjithshëm, një term i kishës, që do thotë ajo përmbledh të gjithë vërtetën, është e shtrirë në të gjithë botën dhe kërkon të shpëtojë të gjithë njerëzit. Vet kisha ortodokse është apostolike, sepse atë e themeluan apostujt, pra si thotë apostulli Pavli, unë si mjeshtër mirë vura themel, dhe ky është themeli që vun apostujt, dhe guri që është këtij themeli është Krishti. Dhe ai që ndërton duhet shikoj të ndërtojmë mbi këtë themel, thotë apostulli Pavli. Pra nuk mund ndërtojmë mbi një tjetër themel veç atyre që ndërtuan apostujt. Prandaj edhe kisha është apostolike. Dhe si kisha ortodokse vazhdon të mbetet apostolike, nga trashëgimia apostolike, sepse apostujt hierotonisën episkop, dhe çdo episkop gjatë shekujve ka hierotonisur nga një episkop, dhe kështu kemi ardhur deri në episkopët e sotëm të cilët janë vazhdues të veprës e apostujve, dhe prandaj kisha është apostolike. Kurse kishat e tjera nuk e kanë vazhdimësin apostolike, sepse në një moment të historisë ato janë shkëputur si heretik dhe skizmatik, pra janë shkëputur ata që i krijuan këto lloj kisha. Kështu që ata nuk kanë vazhdimësi apostolike, nuk e kanë hirin apostolik, nuk e kanë pra themelin apostolik. Kështu që nuk pranohen si kisha të vërteta. Prandaj edhe kisha ortodokse këto i cilësojnë si heterodokse, pra jo ortodokse. Përpjekja e kishës ortodokse është që dhe këto kisha ose grupime të vinë në të vërtetën, dhe si thotë dhe Zoti të bëhet një tufë e një bari. Por ka disa kritere, dashuri dhe në të vërtetë. Pra kisha i fton me dashuri, por i thot dhe të vërtetë. Pa dashuri dhe me të vërtetën nuk mund bëhet bashkimi i gjithë këtyre grupeve që janë jo ortodokse. Prandaj neve duhet mbetemi në një kishë, katolike, apostolike, ortodokse,
sepse aty është i sigurt shpëtimi. Kur e pyetën njerëzën si lojnë, çfarë ndodh me grupimet e tjera ose ata që është të quajtura kisha, ai tha unë nuk e di. Unë di vetëm gjë që në kishën ortodokse është i sigurt shpëtimi. Prandaj të dashur më Krishtin, rrini në kishën ortodokse, mos u largoni prej saj sepse jashtë kishës nuk ka shpëtim, na thotë shën një tjetër shenjtor, shën Qipriani. Dhe le të vazhdojmë me një tjetër pyetje. Si duhet të tregohemi të gatshëm ndaj të afërmit? Dëshira jonë e mirë ndaj të afërmit tregohet me vepra dashurie. Pra jo thjesht me fjalë, po me dashuri, me pjesëmarrje aktive në gëzimet dhe në hidhërimet dhe në mbështetjen tonë konkrete në sprovat dhe në gatishmërinë tonë në çdo rast shërbimi që ka nevojë i afërmit. Apostulli Pavli shkruan, ata që kanë besim të fuqishëm duhet të ngrenë dobësitë të dobëfte dhe të mos bëjnë atë që u pëlqen vetes. Sedhja secili nga ne leti pëlqejë të afërmit për ndërtimin e mirë dhe shpirtëror, vetë Krishti nuk jetoi që ti pëlqejë vetes. Shikoni përsëri çfarë thot apostull Pavli. Bëni si bojun, përpiqem të kem komunikim me të gjithë në të gjitha gjërat, duke synuar që ata jo atë që më leverdis mua, por të shumtëve që të shpëtojnë. Të gjithë të krishterë ortodoksi jemi gjymtyrë të njëjtit trup, pra të trupit të Krishtit. Shikon përsërish thot apostulli, kur vuajnë gjymtyrë, vuajnë të gjymtyrët e tjera, dhe kur lavdërohet një gjymtyrë, thot, gëzojmë bashkë të gjymtyrët e tjera. Cili krishterë sëmuret të mos sëmurem dhe mund, ose kush bie në tundime dhe të mos vojë dhe unë, thot përsëri apostull Pavli. Prandaj të dashur më Krishtin, e tham edhe një pjesë tjetër të emisionit dhe përsërisim se ne duhet të tregojmë dashurinë ndaj të afërmit, por jo thjesht me fjalë në mënyrë filozofike, por me një dashuri konkrete, me vepra. Cilat janë gjendjet shpirtërore në jetën e ardhshme? Zoti Krisht foli për një gjykim, e kemi të Ungjilli sipas Mateut, kur ai ndan njerëzit si ndan bariu delet nga dhit, dhe patjetër delet simbolizojnë besimtar dhit mëkatarët, dhe Zoti i vendosin në dy vende të ndryshme. Delet, ose besimtarët e vendosin në mbretërinë e Perëndisë, që ishte bërë gati që nga krijimi i botës, dhe dhit i vendosin në ferë, në vendin e mundimit të përgatitur për djallin dhe për angjit e ti rebel. Prandaj ka dy gjendje, ka gjendja e gëzimit të përjetshëm që është parajsa, gjendja e mundimit të përjetshëm që është ferri. Dhe shikoni çfarë thot apostull Pavli në lidhje me këtë. Mos u gënjeni. Perëndia nuk vjet në lojë, sepse atë që do të mbjedh njeriu, këtë dhe do të korë. Ai që do të mbjedh në mish do të korë fryt shkatrimi. Ai që do të mbjedh në ar në shpirt do të korë si fryt nga shpirti i shenjtë jetë të përjetshme. Pra ai që do mbjedh në mëkate, në pasione, patjetër që do marrë jo vetëm vdekjen fizike, por dhe vdekjen shpirtërore ose vdekjen e dytë që është mundimet e ferrit. Kurse ai që do të kultivojë arën e shpirtit të tij sipas virtuteve dhe fryteve të shpirtit të shenjtë, patjetër ai do korë jetë të përjetshme. Gjithsesi, padyshim do të ketë vlerësim dhe grade të ndryshme, edhe në parajsë, edhe në ferë. Pra, jo të gjithë në parajsë do gëzojnë njësoj, dhe jo të gjithë në ferë do të vojnë njësoj. Kjo do varet nga shkalla e mëkatit për ata që do vojnë ferë, dhe nga shkalla e përkushtimit dhe dashurisë të tyre ndaj Zotit, ata që do jenë në parajsë. Apostull Pavli, i cili fluturoi deri në qiellin e tretë dhe ai pa gjëra që gjua njerëzore nuk mundi shpreh, ai na tregoi edhe këtë mister, se në qiell, pra në mbretërinë e Zotit nuk do të ketë të njëjtin rang, por do ketë grada të ndryshme. Dhe ai e shpjegon këtë duke na dhënë një panoramë të qiellit fizik që ne shikojmë. Shikoni çfarë thotë. Tjetër është shkëlqimi i diellit e tjetër i hënës dhe tjetër i yjeve, por dhe mes yjesh ndryshe shkëlqen njëri nga tjetri. E njëjta gjë ndodh dhe me ngjalljen e të vdekurve. Pra, ai na tregon neve se ngjalljen e vdekurve trupat tan do të kenë një ndriçim hynor, pra si që ka dhe shpirti, por edhe këtë ndryqim do tjetë i ndryshëm. Pra, jo të gjithë do tjetë me të njëtë ndryqim, sepse jo të gjithë janë përkushtuar njësoj Zotit, dhe jo të gjithë e duan Zotit. Dhe kriteri i lavdis në qiellë do tjetë dashuria për Zotin. Ai që ka dashur Zotin më shumë, ai do të gëzohet më shumë dhe do ndryqoj më shumë. Pse nderojmë dhe i falemi lipsaneve të shenjta? E para, çfarë janë lipsanet? Lipsanet janë
pjesë nga trupat e shenjtorëve. Mund kemi trupat të plot, të paprishur, mund kemi pjesë të eshtrave të shenjtorëve, të cilat kisha e ortodokse inderon në mënyrë të veçantë dhe i mban si relike të shenjta dhe i vendos për para besimtarve që ata t'i nderojnë, të përulen, t'i puthen, sepse në këto trupa ka qëndruar për disa kohë pra shpirti i shenjtorit. Dhe shpirti i shenjtorit ka qenë mbushur me shpirtin e shenjtë. Dhe shpirti i shenjtë nuk ka ndriçuar vetëm shpirtin, por dhe trupat e shenjtorve. Kështu që kur ndalë shpirti i shenjtorit nga trupi, shpirti i shenjtë nuk ndalë nga trupi i shenjtorit, po qëndron atje. Pra ndaj edhe Lipsani bën një klinikë shpirtërore, pra aty mban hirin e shpirtit shenjtë. Dhe jep shenja të këtij hiri, pra ose trupi është i paprishur, jo thjesht si një kufome e paprishur, po një trup ose i balsamosur, po një trup i paprishur nga hiri, pra nuk e lejon hiri i Perëndisë që të prishet, si kemi për shembull trupin e Shën Spiridoni në Korfuz, që është i paprishur për gati 17 shekuj, për na treguar në ngjalljen e të vdekur, pra ne presim ngjalljen e të vdekur, pra presim që shpirtrat të hyjnë përsëri në trupa, dhe Zoti duke lënë trupat e shenjtorëve të paprishur na tregon se kjo është e vërtetë, ne po e presim këtë. Por edhe për t'i lënë këto lipsane si klinika shpirtërore që kur i prek një besimtar i puth i nderon hiri i shpirtit shenjtë kalon tek ata ose nga trupat ose eshtrat e shenjtorëve del miro e shenjtë arome mirë dhe gjitha këto shenja ose të tjera shenja të mbinatyshme na tregojnë se aty është hiri i shpirtit të shenjtë dhe kur i nderojmë dhe i falemi, ne nderojmë dhe i falim vetë Perëndis triadik, sepse shenjtorët janë miq dhe ikona originale të Krishtit, të Perëndis, dhe prandaj dhe hiri shpirti shenjtë banon tek ato. Në kishën tonë ortodokse është një traditë e krishterë që ne nderojmë lipsanet dhe ikonat e shenjta, sepse në këto lipsane dhe në ikonat e shenjta transmetohet hiri shenjtërus i personit që i takon ky lipsan ose që paraqet edhe ikona. Ku bazohet ateizmi? Ateizmi nuk bazohet në asnjë vend, sepse nuk ka shkencë njerëzore që të mund të studiojë esencën e Perëndisë, e cila është e pakafshme, e paafrueshme për mendjen njerëzore, por dhe për mendjet angjëllore. Megjithatë, ne dimë që energjitë e Perëndisë, energjitë e pakrijuara të Perëndisë, bën të kapshme nëpërmjet shqisave shpirtërore me të njerëzve me predispozitë të mirë. Krijesa e krijuar nga Perëndia tregon lavdinë e Perëndisë. Shikoni çfarë thuhet te psalmet. Që i tregojnë madhështinë e Perëndisë dhe Dheu na tregon se është vepër e duarve të tij. Apostull Pavli përsëri në letrën e drejtuar Romakëve thotë: "Atë që duan të dinë për Perëndin na e tregon vetë ai." Dhe në vazhdim shpjegon: "Megjithse fuqia e përjetshme e Perëndisë dhe hyjshmëria e tij janë të dukshme, njerëzit mund t'i shikojnë janë të padukshme." Njerëzit tot mund t'i shikojnë brenda krijesës që kur u krijua bota. Pra, duke parë krijesën, neve shikojmë krijuesin. Ashtu si shkojmë në një ekspozitë dhe aty ka vepra të ndryshme arti dhe ne nuk shikojmë autorin, por veprën e autorit. Dhe duke parë veprën ne lavdërojmë autorin, kështu dhe ne duke parë krijimin lavdërojmë krijuesin. Prandaj thot përsëri apostull Pavli, ata që nuk besojnë nuk kanë asnjë të drejtë. Zemrat e tyre e pamend u zhyt në errësirën e mashtrimit. Pra, kush është arsyeja që dikush është ateist? Jo thjesht mungesa e aftësisë të tij për të parë Zotin, por problemi është se ai ka një zemër të prishur, një zemër të mbushur me pasione, të ngjitur mbas gjërave mëkatare dhe kalimtare. Prandaj tha i çmendur në zemrën e vet nuk ka Perëndi, na thot mbreti dhe profeti David. Prandaj egoizmi, epshi dhe mëkatet e tjera e ndalojnë njeriu që të shojë Perëndin. Dhe një nga shkaktarët që njeriu nuk e shoh Perëndin është dhe Satanaj. Por Satanaj nuk i thot njerëzve që nuk ka Perëndi, por Satanaj, si them, prish zemrën e njeriu. Dhe duke prishur zemrën e njeriu, atëherë njeriu, si them, nuk kërkon të shikojë Perëndin, por të kërkon të shikojë gjërat mëkatare. Shikoni çfarë thot përsëri apostull Pavli. Satanaj, Perëndia i kësaj jete, u averboj mendjet e tyre që nuk besojnë, që mos ndërçojë drita e ungjillit të lavdisë së Krishtit. Dhe kur japim të drejta Satanajt, kur mëkatojmë. Prandaj të dashur më Krishtin, një ateist nuk është se nuk beson. Ai bën autosugestion vetes duke thënë nuk ka Perëndi. Pse? Sepse nëse do ketë Perëndi, ky ateisti nuk do bëj mëkate.
vjedhje, grabitje, vrasje, përdhunime, gjëra. Por, duke hequr Perëndin nga skena e jetës vet, ai ka liri për të kryer këto. Prandaj është sikur dikush, për shembull, ka njëri që e shikon, ai nuk i bën veprat e tij, por duhet të sigurohet që nuk ka kush e shikon, prandaj i bën veprat e tij. Kështu ndodhe me ateistin. Ai mendon se duke thënë s'ka Perëndi, Perëndia nuk e shikon. Por të dashur më Krishtin, ka një sy që shikon, ka një vesh që dëgjon, ka një dorë që gjykon dhe jep një verdikt. Ky është syri, veshi dhe dora e Zotit. Pavarësisht se ateistët besojnë ose nuk besojnë, një ditë ata do ta shikojnë Perëndin dhe do të dëgjojnë gjykimin e drejtë të Perëndisë. Dhe ateistët janë më të qisë se djalli, sepse djalli nuk thotë ka Perëndi, nuk thotë s'ka Perëndi. Shikoni çfarë thot apostoli Jakovi. Ju thoni se besoni Zotin, po dhe djalli beson. Kurse ateisti është më keq se djalli se thot nuk ka Perëndi. Çfarë është përulësia? Përulësia është shumë e vështirë për ta përkufizuar si koncept filozofik, sepse përulësia është një thesar. Sipas Jonianit të shkallës, ai nuk kuptohet me fjalë. Ai e përkufizon përulësinë si hir i papërcaktuar i shpirtit, hir që mund të marrë emër vetëm nga ata që e përjetojnë me përvojën e tyre. Bëhet fjalë, thot ai, për një pasuri të pashprehur, për një emërtim të Zotit, i cili tha: "Mësoni nga unë se jam i butë dhe i përunjur nga zemër." Përulësia e pastër dhe e parazushme lind nga pendimi i sinqertë. Dhe tre janë atributet e përulësisë. E para, të pranoj dikush me gëzim çdo sulm dhe poshtërim. Së dyti, të mos inatoset kur, dhe së treti, të mos besoj se ka ndonjë gjë virtut, dhe nëse ka shumë, të mendoj se s'bën ndonjë të mirë, edhe se mund të bëj të mira pafundësisht. Prandaj të dashur më Krishtin, neve duhet të kërkojmë përulsinë, sepse përulësia është bazamenti, dhe mbi këtë bazament ndërtohet pastaj shtëpia e virtutit. Nëse nuk kemi bazament, nuk mund ndërtojmë. Prandaj përulësia është shkalla e parë e shenjtërisë, dhe vetë Zoti na tha: "Mësoni nga unë se jam i butë dhe i përunjur nga zemra." Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision për shkak të minutazhit, por të takuar në emisionin tjetër. Atëherë, miru pafshim.